Fjala lëshim është përdorë qëllimisht nga media kosovare që kanë financim nga Serbia. Akuzat e tilla se gazetarët apo mediat janë të financuara nga Beogradi, zëvendës kryeministri Besnik Bislimi i bën thuaj në çdo konferencë kur nuk i pëlqejnë pyetjet apo thotë se keq interpretohet. Pikërisht kjo klime krijuar për mediat në Kosovë ka sjell Kosovën 19 vende më ulët në renditjen e indeksit botëror të lirisë së shtypit të organizatës Reporterët pa kufi. Nga pozita 56 ku radhite vitin e kaluar, si vjet ka rënë në pozitën e 75 në mesin e 110 vendeve. Raporti është një njollë zezë mbi vendin tonë dhe është rezultat i punës së lëvizjeve vendosje dhe guxon. Dhe vendit tonë do t'i duhet shumë kohë që ne ta heqim këtë njollë dhe të kthehemi të paktën në vendin ku kemi qenë deri më tani. Për kreun e bordit të AGK-s Gjemail Rexha, ky raport nuk është befasi pasi konsideron se klima e të bërit gazetari në Kosovë ka shkuar duke u vështirësuar dhe përkesuar vitet e fundit. Për shkak se ka qenë cakit sulmeve nga qeveria në forma të ndryshme të fushatave të orkestruara kundër gazetarëve dhe medjave dhe gjithashtu naturisht edhe cakit sulmeve fizike vitin e kaluar në veriun e Kosovës. Ky është një alarm, duhet të jetë një alarm për qeverinë e Kosovës. Edhe pse sulmet hetohen nga policia dhe prokuroria, rallëherë rezultojnë në ndjekje penale. Burim Zariqi, i cili ishte sulmuar më 31 maj të vitit të kaluar nga protestuesit serb në Zveçan, thot se lënda e tij endet në për prokurori. Zvarritja e trajtimit të lëndëve të tilla do thot shumë për komunitetin e gazetarëve, sepse kjo jep një herit edhe frymëzim sulmuesve që të sulmojnë gazetarët. Edhe në raportin e fundit të Departamentit Amerikan të Shtetit u tha se zyrtarë të qeverisë përfshirë kryeministrin dhe anëtarë të partisë në pushtet janë angazhuar në fushata shpifëse për të minuar besimin e publikut në media.